Ja ku kthejmë përsëri në pjesën e dytë të Studio Live, do flasim për ekonomi, por jo vetëm, por shkurtimisht duhet të njohim me titujt, më pas do kalojmë edhe të dytë ftuarit që kemi në këtë pjesë. Takimin me Gjiknurin, Metën dhe Alibeën, Kim ka bërë apel të parandalohet çdo formë presioni për të zbuluar si kanë votuar njerëzit, të heton rastet e blerjes së votës dhe të garantojë siguria të dhënave personale të qytetarëve. Vram, unë jam ku foma e ardhshme. Përmes një video proteste në 8 mars, aktorët e njohur të teatrove në Shqipëri u bën bashkë për të dhënë edhe mesazhin në mbrojtje të gruas. Në muajin shkurt çmimet kanë vazhduar të rriten dhe inflacioni u regjistrua në 7.1% më shumë se një vit më parë. Rritja e çmimeve u ndikua kryesisht nga ushqimet, kryesisht djathi, veza, por edhe qumshti. Bordi i Transparencës ka publikuar çmimet e reja për karburante që prej ditës së sotme. Ndryshim ka pësuar vetëm nafta e cila është ulur me 4 lek krahasuar me vendimin e kaluar. Ministri i Drejtësisë Ulsi Manja deklaroi sot se me ndryshimet në ligjin për policinë e burgjeve hiqet kufiri. Intensive.